Ish kontraktori i inteligjencës amerikane Edward Snowden është larguar nga aeroporti i Moskës. Kështu ka për të ditur avokati i tij për rrjetin BBC, Anatoli Kusherena, tha se Snowden kishte marrë dokumentet e nevojshme për të hyrë në territorin rus nga zona tranzit në aeroportin Sheremetyevo. Rusia aktualisht është duke marrë parasysh kërkesën e tij për azil. Edward Snowden bë rriti në aeroportin rus me 23 qershor nga Hong Kongu. Ai kërkoi azil të përkohshëm në Rusi me shpresën se do të udhëtojë në një prej vendeve të Amerikës Latine që i kanë ofruar azil. Më herët prokurori i përgjithshëm Eric Holder i tha një zyrtari rus se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të kërkojnë dënimin me vdekje për Edward Snowden. Ndërkohë një ditë më parë, babai ishte në punë si të CIA tregoi se FBI i kishte kërkuar të udhëtonte në Moskë për të takuar me të birin. Lon Snowden u shprehi bindur se ndaj të birit nuk do të zhvillohet një gjykim i ndershëm në Shtetet e Bashkuara, dhe nëse do të ishte në vendin e tij do të qëndronte në Rusi. Edward ishte një adhetar i vërtet, që e bëri Amerikën një vend edhe më demokratik, duke publikuar detaje sekrete të programeve të survejimit të Agjencisë Kombëtare të Sigurisë, deklaroi babai një prej personave më të kërkuar sot në Shtetet e Bashkuara.